Ju përshëndesh shikues të Radio Televizionit Ora. Sonte ndodhemi në Pallatin e Kongreseve sepse është nata e tretë e festivalit. Edhe pse është pak ftohtë, po brenda është një situatë shumë e ngrohtë midis artistëve të rinj, por edhe ata artistë që kanë ardhur për bashkëpunim. Kështu që le të shkojmë që t'i ngacmojmë pak për jetën private, por edhe se çfarë do të cilin sonte. Kështu që le të shkojmë. Miq, tani më ndodhemi me artisten e mirënjohur Eranda Lipohova. Eranda, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirëmbrëma gjithëve. Eranda, sonte cili është roli yt? Me kë do të bashkëpunosh dueti? Do të këndoj me Fabi Basha, me Fabianin, do të këndojmë duetin. Nuk është duet, është kënga ime. Ktheu për vete për mua. Po. Sa emocione ke ku e këndon sërish bashkë me Fabianin këtë këngë? Në fakt, kur kam dëgjuar me orkestrën e madhe sot në prova, më dha një emocion shumë të veçantë, sepse kjo këngë është bërë në 96-ën dhe është luajtur vetëm me një tastier. Është regjistruar në studio me një tastier. Dhe kuptohet, tingëllimi me orkestrën e madhe është fantastik, është shumë bukur. Kemi ndo një projekt të ri muzikor nga Eranda? Projekte ka gjithmonë, në pritje kemi një këngë që po vjen. Pas kemi këngë, së shpejti. Është do jetë një këngë ritmike, ndryshe nga balada. Cili është urimi i Erandës për vitin e ri 2023? Urimet janë gjithmonë gëzuar festat, vit i mbar me shëndet për të gjithë. Gjithmonë më i mirë se ky që lëm pas. Ndodhemi tani më me këngëtaren Rosela Gjilbeku. Rosela, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Përshëndetje. Rosela, me kë do të bësh duet sonte? Unë kam kënaqësinë të bëj duet me një mikesh shumë të mirë, siç është Evi Reçi. Do sjellim një duet të motrave Lipohova, kështu që për më është kënaqësi, e pranova me shumë që e ftesën, edhe sigurisht që më mungon skena atje me sinqerë, kështu që më kështë marrë dhe madhi edhe për provat dhe për këtë ndjesin, adrenalinën e energjinë. A të kemi një rikëthim nga Rosela në muzik? Shiko, jam duke punuar për diçka, shpresoj që të dali në kohën që unë dua të publikoj, por nuk është e letë, kur tani unë bëj dhe një pun tjetër dhe nuk e kam kohën në këshu 100% që të fokusohen të muzika dhe muzika dhe arti kërkon në gërgja energji, këshu që unë aq më tepër kur kthehesh dhe ke dhe pauza të gjata, pastaj duhet ta mendosh mirë si vjen, si kthehesh, duhet ta masësh mirë hapin, kështu që prandaj dhe hezitimi në rikthime është pak më i madh. Urojmë sa më shpejt një rikthim në muzikë, po cili është urimi i Roselës për vitin e ri 2023? Atëherë unë i uroj të gjithë teleshikuesit e radiotelevizionit publik shqiptar dhe të gjithë popullin shqiptar mbi të gjitha shëndet edhe bekime në familjet e tyre dhe me gjithë zemër uroj ta kalojnë sa më gëzuar pranë të dashurve të zemrës. Miq, tani më ndodhe me një këngëtare e cila me zërin e saj na ka rënqetur mishin. Jemi këtu me Albina Kelmendit, e cila performanca e saj ka marrë shumë shikime, shumë like. Albina, mirëmbrëma dhe shumë urime. Mirëmbrëma dhe juve, faleminderit shumë për urimin. Albina, më thuaj pak sa emocione ke sonte? Të them drejtën, sot është pak më ndryshë, është nata dueteve kong me cilat jemi rrit, me cilat i kemi dëgju dhe nuk është ngarë kjo natë, si ta them më ndryshë. Andaj sonte ndjem kështu më të qetë në krasi me natën e parë edhe finalen që dhe tjetë nesër. A do të na e zbulur se me kë je në duet sonte? Sot jam në duet me tenorin e mirë njohur, artistin ton, Josip Gjipalin. Çfarë këngë do të risilni? Do të arisjelim një këngë të cilën e di edhe fëmija ndjep, një këngë shumë të bukur në alini të jetojmë. Albina, cili është urimi yt për vitin e ri 2023? Unë uroj që i uroj më të mirat për gjithë, spari shëndetin, pastaj lumturinë dhe gjithat mirat e kësaj bote. Miq, tani u ndodhe me grupin Links, jam këtu me Aurelin dhe me Renaton. Mirëmbrëma, çuna. Mirëmbrëma. Çuna, më thoni pak, sonte keni emocione apo si nata e tretë nuk keni shumë? Me thënë drejtën kemi shumë emocione, po emocione pozitive në kuptimin se artisti që ne bashkëpunojmë sot që jemi në duet është një nga të preferuarit tan, kështu që a do na zbuloni se kush është? Po t'ja lëm skenës më mirë apo? Jo, po do e zbuloni për ne për shkak. Ja, ta zbuloj Aurin. Jo, pa e lëm skenës. Okej. Okay, mirë, mirë. Kush është një përfaqësues i muzikës rock? Mirë se po e bëj. Nga më legjendar. Okay. Fillon me A,
emri me gjembi emri. Aleksandër Gjoka. Cilën këngë do të risilni? Do të risilim Ecën në shi. Atër, lajme, lartë të po shflitën si janë bërë disa ndryshime vokalistë është këte andej. Si ndihesh me vokalistin e ri tani më? E kemi pasur ndryshime, po që mbrom faktikisht ka qënë nata jonë që performum këngën ton në pjesë marrë në RTS dhe ka qenë ditë them që ka qenë një super energji e papar. Domethënë unë jam emocionuar nga Renato dhe Renato nga unë, domethënë të dy njëri tjetrin gjetëm atë forcën që t'japim maksimumin në skenë. Kështu që më shumë se ka diçka të them për vokalistin. Jeni shumë mirë kështu siç jeni pra. Yes. Edhe një pyetje fundi, po do më thoni të vërtetën, a i keni ato ethet e konkurimit, ethet e natës së nesërme, a i keni filluar ato rënqethje se kush dhe e marri, kush dhe fitoj, cilin çmim? Me thënë drejtën, e kemi një gjusë lafi që dhe marrim ne, po shofim ato ato në dalë. Tani, konkurimi gjithmoni ka këto, do më thënë që, ok, emocioni, gara, e kështu, po ne gjithmon të ndojmë njërë të shirojmë vetë, të knaqen ata njërës që ndikën muzikën tonë, dhe pasaj të tjera t'jalim juris ose publiku, kush do votoj. Dhe ishim egoist, po të thonim që s'na pëlqen me fitu të shmim, gjithmonë e kemi synim, po jo synimin kryesor. Synimi kryesor është që të kënaqemi vetë aty në skenë, pasi thjesht duke lujt me gjithë këtë band që është aty në skenë, është emocion vetë, kështu që mundohemi ta shohim atë energjinë pozitive, ta thithim sa më shumë. Faleminderit shumë çuna dhe shumë suksese tundeni skenën. Faleminderit dhe ti. Miq, tani më ndodhe me këngëtaren dhe bukuroshen Engjina Sufi. Engji, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirëmbrëma të gjithëve. Do pyesësh për emocionet. Sigurisht që kemi. E them unë përpara teje, po. Ne ishte tek 10-ta sonte senata e tretë, sa shumë ka. Kjo. Emocionet me thënë të drejtën shumë të mëdhaja, sigurisht që kisha natën e parë, mbi gjitha për faktin se hapa edhe festivalin. Është kënaqësi të hapësh festivalin, por nga ana tjetër është një përgjegjësi e madhe, se le të themi sy e vesh janë të gjithë tek çelja e festivalit. Sonte është emocion, absolutisht, por është një emocion tjetër. Pra ne rikthejmë këngë ndër vitet festivaleve, po jo thjesht këngë të bukura, hite, artist ikon të muzikës shqiptare, kështu që unë mendoj që ne artist të festivalit të 61 këtë vit jemi shumë të përullur edhe shumë të emocionuar dhe një mirënjohje shumë të madhe që kemi nderin të këndojmë me këta artist që do të performojmë sonte. Kështu që sot është nata e kënaqësisë. Po e nxi sonte me kë e ka nderin që ta ndaj skenën? Unë sonte kam nderin të daj skenën me Djemë të Detit edhe me Edea dhe Malien. Kam ftuar Edean sonte që të më shoqëroj në duetin e këngës që ka kënduar babai i saj me Djemë të tjerë. Mos qaj. Është, se di, mua më rënqetet mishi kur e them, po kam një përgjegjësi shumë të madhe me këtë këngë. Në realisht, jam shumë e lumtur që kam nderin sonte të këndoj këtë këngë, është për mua është një nga perlat e muzikës shqiptare. Uroj që publiku ta pëlqejë, absolutisht që publiku e pëlqen këtë këngë, por Genti ka qenë ai dhe mbetet gjithmonë, edhe uroj që Genti të ndihet krenar për Eden, por edhe për mua që po prezantoj me një cover këngën e tyre. E sigur që dhe jetë një bashkëpunim shumë, shumë i veçantë. Po cili është urimi Engjit për vitin e ri 2023? Sigurisht gëzuar festat për të gjithë, por kam një mesazh që më vjen nga zemra, ju lutem, dhurojni vetes shumë dashuri, dhurojni edhe njerëzve që keni pranë, qoftë edhe njerëz të panjohur, sa më shumë dashuri. Të gjithë kemi, le të themi, në jetën tonë vështirësi dhe sfida pafund, por nuk duhet harruar që ndryshimi fillon nga ne. Për të patur jo vetëm një vit të bukur, por për të patur edhe një vend më të mirë. Edhe kjo është më e rëndësishmja. Tani më ndodhemi me artistin Petrit Çarkaxhiu. Petrit, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Pse pikërisht zgjodhe po e ken Lako? Unë nuk e kam zgjedhur, ai më zgjodhi mua. Jo, realisht kemi biseduar mundësitë dhe mas ofërti me stile jemi me Bojken. Cili është urimi i Petrit për vitin e ri 2023? Shëndet. Ajo është kryesore, ambarsi dhe lumturi. Faleminderit shumë. Ndodhemi me artistin, me këngëtarin Fabian Basha. Fabian. Hello.
Përshëndetje. Përshëndetje. Më thuaj pak si ndihesh këtë festival që je rikthyer. Është më keq se sa herën e parë që kam dhënë skenë. Domethënë nuk e prisja kështu të them drejtën, e prisja çik më ndryshe, po vërtet emocioni pa parë, emocioni mrekullueshëm edhe mbi të gjitha dua të theksoj që këtë vit ka qenë një emocion shumë pozitiv në të gjithë festivalin. Të tre, domethënë kaq ne ata jemi deri tani. Do të jesh në bashkëpunim sonte në ato duetin e famshëm. Jam me një vajzë të mrekullueshme, është Eranda Libohova dhe kemi një super material, një këngë vërtet shumë e bukur që është ktheu për vete për mua. Eranda të zgjodhi ti apo ti Eranda? U zgjodhëm. U takuam në mes të rrugës së bashku. Të ishim kështu, un pash Erandën, Eranda më pa mua. Edhe ne filluam të rendim. Edhe pastaj duke rendur, thjesht një moment ta u takuam. Kaq. A Fabin, pas festivalit do kemi një rikthim në muzikë? Në fakt është ka disa kohë që jam duke punuar. Jemi në punime sipër për të përgatitur materialet e reja bashkë me Albanin, normal se aty jemi. S'kemi nga t'ja mbajmë. Dhe jemi në përgatitje të materialeve të reja. Do doja shumë që deri në mars të kisha një seri materialesh të lançuara, por që kjo është një pjesë e asaj që pason, si thua. Nuk dua të zbuloj shumë, por që dëshira është shumë e madhe dhe puna ka nisur. Nuk është se jemi në ajër. Uroj shumë që të kemi një rikthim të ndin, po cili është urimi i Fabit për vitin e ri 2023? Shëndet në radhë parë, se jemi bërë pak si këshu, jo tërmete, shpresoj të jetë një vit i qetë dhe një vit i mbarë ku të gjithë të kenë mundësi të shprehen ashtu si që duan. Kaq. Evi Reqi, Evi me një rikthim në muzikë në festival. Evi, a ke emocione sonte? Përshëndetje, sot jo më pak, dje ishën emocionet e forta që ishte nata e parë që performova këngën time. Sot jam e qetë sepse nuk është kënga ime, edhe pse nuk ishte më e vështirë se sa kënga ime. Janë këngë të vjetra, do këndoj me Rosela Gjilbegun, një këngë të Agim Krajkës, të kërkoj, kështu që nuk kanë lidhje fare me këngën që kam pasur unë, është shumë më alegro, është më chillter, kështu që shpresoj të kënaqeni sepse është një natë shumë e këndshme. Më thuaj pak, Rosela të zgjodhi ti apo ti Rosela? Ne e zgjodhëm Roselën. Ne e zgjodhëm Roselën sepse dhe Rosela është prej vitesh pjesëmarrëse e këtij festivali, kalon gjurmën e saj dhe sot është nata big. Kështu që ne konkurrentët do të këndojmë me njerëzit që kanë konkuruar dhe kanë lënë gjurmë. Kështu që është dhe Rosela njëra prej tyre. Cili është urimi yt për vitin e ri 2023? Të hy teksa un mbaj një trofe, po se di cili. 2023-shën është vetëm shëndet edhe kariera, pa tjetër tjetë sa më mirë, të shpërblemi, të vlerësojemi, dhe sa më shumë dashuri, kaq. Faleminderit dhe shumë suksese. Faleminderit, Anxhi. Profesor, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Profesor, cili është roli juaj sonte? Do kemi në ndonjë bashkëpunim në skenë me ndonjë këngëtar? Jo, është një performancë, domethënë. Unë do të këndoj sonte këngën Aq të dashur për publikun, a do të vish? Alo, alo. Por sonte do ta sjellim në formën e një dueti. E kam me këngëtarën e mrekullueshme Lezarda Smaja. Edhe tash do e shohim vetë publiku si do të reagojë. Si ndjeni që këtë këngë e risillni me një këngëtare të re në skenë? Shumë mirë. Shumë mirë. Se marrim rinin neve, apo jo? E drejtë. Ata marrin eksperiencën. Cili është urimi juaj për vitin e ri 2023? Çdo të mirë në sofrat shqiptare. Ju uroj me gjithë zemër prapë që të kenë sa më begati. Dhe shtohen të ardhurat. Profesor, cili është roli juaj sonte? Për çfarë jeni në natën e tretë? Në natën e tretë, unë jam i ftuar dhe me gjithë sonte, dhe në natën e tretë, është programi që quhet Nostalgji, kështu dhe unë jam një nga në personajet e nostalgjis. Pra, unë vim 50 vjetësh që kam prezentuar festivalin e 11, vi sonte të prezentoj dhe unë një këngë për të rikujtuar atë festival të famshëm të asaj kohe. Si ndjeni që riktheheni në skenë? Çfarë emocione shkeni? Patyshim mund të them me një emocion shumë të madh dhe kupton se ripërsëritet edhe një herë, e kupton, dhe ndjehem të them me siguri, ndjehem
po aq vjeç sa që kam qenë atëherë. Oh, e bukur kjo. Cili është urimi yt për vitin e ri 2023? Fillimisht të gjithë krijuesve të festivaleve, krijuesve muzikor, i uroj shumë sukses edhe me melodi sa më të bukura dhe sa më shqiptare. Dhe natyrisht të gjithë teleshikuesve të televizionit tuaj, i uroj fillimisht shëndet dhe mbarësi kudo dhe kurdo erë. Kamila, me këtë do jesh në bashkëpunim sonte? Unë sot jam në bashkëpunim me Sergio Hajdinin dhe jam shumë e lumtur me thënë të drejtën, se përveç se Sergio është një producent shumë i mirë, gjithashtu producent i një prej këngëve të mia, unë kam shumë shok, jemi bashkëpunëtor për shumë vitesh, por njëkohësisht Sergio ka qenë pjesë e The Voice of Albania në grupin ku isha pjesë edhe unë, kështu që është, le të themi, si një përfundim i rrugëtimit tonë të gjatë artistik. Edhe pse nata e tretë, a ke emocione? Isha duke menduar që parë, se thashë, më se unë jam thjesht eftuar, do më thënë nuk kam të njëjtën përgjegjësi si kur jam në konkurim, po në të vërtet është, emocionet janë gjithmonë super të mëdha sa herë ngjitesh në Palatin e Kongresave dhe sa herë shkel skenën e festivalit. Është gjithmonë një përgjegjësi edhe një emocion shumë i veçantë, me thënë drejtën. Cili është urimi yt për vitin e ri 2023? Oh, shpresoj që 2023 është si fillim të kemi të gjithë shëndetin mirë. Pas ta gjithë pjesa tjetër hapi derën se e mira do vi, për rëndësishme është jemi mirë me shëndet. Jemi këtu me artistin Altin Goci. Altin, mirëmbrëma. Përshëndetje, mirëmbrëma. Altin, do bashkëpunosh sonte, por me kë? Atëherë unë duetin e kam me Franz Korunin. Edhe do rikujtojmë një herë nostalgjinë e rit folkut me Ëndërroj në 91, pra 31 vjet më përpara. Si ndihesh kur e rikthen këtë këngë? Normalisht kjo këngë ka ndjekur gjatë gjithë karrierës, për hir të vërtetë, sepse e këndoj shpesh nëpër live, është le të themi një targ e vën nga mbrapa dhe nuk kam ku luaj, kështu që don gjithmonë marr kënaqësinë e zakonshme tashmë, kupton? Dhe ajo që më bë qejf është që këtë këngë e njohin don jo vetëm brezi im ose brezi më i madh ose pak më i vogël, por njohin edhe brezi i tanishëm, të rinj të sotshëm, kupton? Pra le të themi që kjo këngë ka kalu pritshmëri dhe ka, është tash i ku brez pas brezi. Më thuaj pak, Francë të zëdit ty, apo ti Francim? Këta nuk dita të them, mua më thanë. Jo, faktikisht më thanë që do të dosh me Francë, dhe për i të vërtetës më përqevi, sepse dhe Franci, për që i kanë të autor shumë i mirë, i kohësisë është dhe kitarisë. Që që kemi bërë kemi përgatit një performancë me dy kitarë, si gjithmonë. O, go gja interesante. Po, cili është urimi Altinit për vitin e ri 2023? Këtë unë, janë në basë këto fjallë është samë të përheshme, po do të uroja të gjithë dhe në një bitë sa më të mbarë, sa më me shëndet, po dhe sa më të qetë. Sa më të qetë, sepse kemi nevoj që qofim pozitivitetin ke... O, oh, Francë! Që do të dy në bashkëpunim e njëri tjetrin sot? Kitarat nuk i kemi sot, po dhe në për momentin, po e kemi surprizën për ke sala. Qëna, po emocione keni? Sigurisht, të dalësh në skenë dhe të këndosh është gjithmonë emocion. Sa do vite eksperiencë të kesh. Pa diskutim, emocionet janë gjithmonë pjesë e bandare jona. Gënjena e që tot nuk ka emocione, aq më shumë në një skenë të madhe si festivali. Castro, ti këtë vit je me grupin Two Farm. Por sonte me kë do të bashkëpunoni, me cilët nga këngëtarët? Sot jemi me Redon Makashin. Kemi një ndër hitet ever që është bërë për shqiptarët, dikur luaj me dikën e saj, Redoni dikur luaj me dikë, ajo me Redoni ndoshe, ta që jemi 4 burra që luaj me dikën e njërës, ose kjo luaj me dikën e 4 neve, por jam shumë i lumtur në kuptimi që me Redin jemi shok shumë vjetër, edhe është vibe shumë i mirë, është energia shumë i mirë, materiali ka dalë interesant, ne do knaqemi, kjo është ideja. Ju e zgjodhët Redonit, apo Redoni juve, si erdhi ky bashkëpunim? Ne na zgjodhën në fakt, mendoj që asnjëri nuk zgjodhi askënd, por zgjedhja që e duhura. Unë pak të jam shumë i lumtur që më qëlloj me Redonit dhe mbi të gjitha që do kemi kujtim të rjedhët me një artisti Redi. Po ndo një rikëthim të Kastros në muzikë do kemi pas festivalit? Planin është një album, ta kompletojmë sagën e rikëthimit të Two Farmve. Paralel unë jam duke punuar për një gjë vetëm, për një projekt që ndërshtur dy kontinente, por për momentin kaq. Surprizë për momentin, a?
Po, unë tha shumë në fakt, kush më kanë ndjekur pak më shumë, ndoshta edhe kupton diçka po më shumë. Cili është urimi Castros për vitin e ri 2023? Po, për te i shëndetit edhe parave, që pa diskutim është urimi është në xhep, duhet jetë kjo gjë, po edhe shëndeti pa para fillo dhe çalo, mendoj që të dyja të jenë në harmoni dhe sintoni me njëra tjetrën, duhet që të merremi sa më shumë me veten tonë, të gjejmë sa pika më të mira, mos të ngrihemi, ta nisim e ta vazhdojmë ditën me dufe dhe me akumulim energjish, po të këqija të njerëzve, dhe besom që të gjitha bëhen shumë të lehta për të krijuar një sistem më të mirë siç është ky që ne jetojmë, kështu që shqiptar një 2023 me më në kokë. Rezarta, sonte, me kë do të jesh në bashkëpunim? Mendoj që jam me një nga këngëtarët më të dashur të tanë Shqipërisë, me profesor Luan Zhegun. Dhe kam me ka një kënaqësi jashtëzakonshme sonte. Cilën këngë do të riktheni në skenë? E po atë që e kënojmë gjithë, alo, alo. Ju e zgjodhët profesorin, apo profesori kishte një veçanti për juve? Tashi unë këte nuk e di, po mendoj që neve u bame bashkë dhe kjo është gjaja më e bukur. Cili është urimi i Rezartës për vitin e ri 2023? Urimi e, unë mendoj që urim më të mirë se sa të kemi shëndetin, paqen edhe mirësinë zemrat tona, asnjë urim tjetër nuk është më i mirë se ky. Jemi këtu me artistin Bojken Lako. Bojken, Bojken, një herë shumë përgëzime për lukun, je shumë cool. Këtu do të jesh në bashkëpunim sonte? Do të jem me një nga shokët e mi të viteve 90 që kemi bërë të dy muzikë që atëherë me Petrin Çakaxhiu, liderin e grupit Jericho, që është aq i njohur në Shqipëri dhe në Kosovë. Të kemi një këngë bashkë sot. Petriti të zgjodhi ty apo ti Petritin, si do të ky bashkëpunim? Po, kjo është një bashkëpunim edhe në kuadrin e organizimit edhe ndarjes këngëve nga ne si staf, sepse kam punuar si staf të vit për organizimin e festivalit, kështu që ishte një përputhshmërie karaktereve. Do kemi një rikthim tuaj në muzikë, në ndonjë videoklip nga ju, në ndonjë këngë të re? Këto vite në fakt nuk kam nxjerr këngë të reja, ka 2 vite, po kam luajtur për qejf koncerte të vogla, po besoj kam disa projekte nga janari më vonë për të regjistruar një ca këngë mia që janë pa regjistruar, pastaj vazhdoj me muzikë. Mezi po i presim, po cili është urimi yt për vitin e ri 2023? Në ratë parë është shëndeti, parat, për të realizuar një jetë sa më të mirë, po kohët që jetojmë janë qikë vështira, kështu që me jetu jetën në çdo moment, por jo për gjithë është e mirë, momente, urimi më i përgjithshëm është gëzuar, sa më gëzuar.